në kalendarin e aktiviteteve të NATO-s 2027 është vendosur që të organizohet në Tiranë. Dhe logjika është që vitin e ardhshëm samiti i NATO-s do të zhvillohet në Hollandë, 2 vjet më pas në Turqi dhe në 2027 është Tirana që do të mirëpresë këtë event të rëndësishëm. Ne jemi në fazën e përgatitjeve të brendshme. Pra kemi filluar identifikimin e ambienteve, fondeve, njerëzve, gjithë burimet nevojshme që bëjnë këto të mundur. Dhe pa dyshim që një angazhim i tillë, përveç rëndësisë madhe të simbolikës që ka, tregon dhe njëherë që Shqipëria është një partner i rëndësishëm dhe një aleat i domosdoshëm në gjithë përpjekjen e organizatës Atlantikut të Veriut, pra atë që ndodh sot dhe sidomos me fokus në zhvillimet e fundit. Aktiviteti tjetër i rëndësishëm që do të zhvillohet në 2025, pra para 2027, është një tjetër aktivitet që kryeministri e lançoi, është mbledhja e komunitetit politik evropian. Formula është që komuniteti politik evropian mblidhet dy herë në vit, një herë në një vend bashkimit evropian, një herë në një vend jo të bashkimit evropian. Rradha këtë vit ishte mbledhja e rradhës në Korriku, zhvilluar në Berlinë e Bashkuar, në fund vitit do të zhvillohet në Hungari dhe vitin tjetër do vinë në Shqipëri. Janë gjithë këto formate, të cilat neve na bëjnë më të përgjegjshëm në gjithë angazhimet që ne marrim, më të drejtë për drejtë në nevojat që kemi dhe në kërkesat që bëjmë, por dhe rrisim vizibilitetin dhe rëndësinë e rajonit nga ne ku vim. Pra nuk është vetëm një përpjekje dhe një angazhim i Shqipërisë, por ne përpiqemi të japim vizibilitetin e nevojshëm gjithë rajonit ku ne jemi. Po punojmë që konferencën e dytë ndërqeveritare ne ta zhvillojmë në pak javë të ardhshme. Dhe kur them pak javë të ardhshme, kam parasysh fundin e shtatorit, fillimin e tetorit. Jemi gati, kemi qënë gati prej një viti. Grup kapitulli parë është tashmë i përfunduar, i definuar, i qartësuar, i negociuar me komisionin dhe thjesht pret këtë mekanizëm për të cilësuar i hapur. Jemi gati edhe për dy grup kapituj tjerë. Krye negociatoria dhe ekipi negociator po punojnë intensivisht në mënyrën që pengesat politike mos ndërhyjnë tek agenda teknike. Dhe jam shumë optimist që kjo vjesht në së fundi do të çojë shumë gjëra përpara, do të zhvilloj shumë mekanizma të mirë, edhe ne do të jemi të përgatitur me konfigurimin e ri të Komisionit Evropian që të ecim shumë shpejt dhe pa ndalesë në atë rrugtim të cilin ne kemi me veten, për veten dhe drejt vetes, me fokus Bashkimin Evropian.